Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Sa serioz është synimi për të arrëzuar qeverin si pas shpend Ahmetit? Është problematike. Cilat janë kërkesat dhe cilat vijat e kuqe të Partisë Socialdemokrate? Gjithë proceset e dialogit që nga... A do të pranoj PSD-ja të arrëzoj qeverin me votat e listës sërbe? Unë do të luftoj me mishëm e shpirë brenda subjektit që me... Kur mund të rinis dialogu me Serbin? Pse delegacioni shtetëror nuk ka marrë ftesë për samitin e Parisit? Ka qenë një moment kur ka fillu me vendos kushte. Cili është pozicioni vështirë nga i cili duhet të dalë Kosova? Për herë parë 30 vjetë e fundit përnashtin me zhjën mes Amerikës. Për gjigjet e këtyre dhe shumë pyetjeve të tjera, jepën sonte në orën 21 në Klan Kosova. Bëjnë dalë dy liderët edhe ju me marë. Në zona B, rëfimin e Shpend Ahmetit, e sfidojnë Ismail Tasholli dhe Shkodran Ramadani.